Tregom çka keni gjetë te veni ku zhduk babi. Fillimisht kemi kërku mos rastësisht, po është edhe ai. Kur jemi shku aty, e kemi gjetë vetëm disa fasho, diçka që dyshoj që ndoshta ja kanë mjeku plagën, ose çizmja ka qenë e prerë, të dy çizmet e babit i kemi gjetë, të cilat i kemi ende. Në çizme e kemi vrejt që ka qenë i plagosur, se kemi pas gjurmë të gjakut edhe, do me thonë, vrimat e plumbit. Kemi gjetë cigare, që babi nuk e pen cigaren. Po për ata minuta sa ka nejt babi me personat panjohur që aludoj të kenë qenë të forcave serbe, ka bisedu edhe ata kanë pi cigare dhe e kanë pyt. Diçka tjetër nuk kemi gjetë, edhe një pjesë e materialit si tenë, si diçka që i kanë qenë të ulur aty, se ka qenë lagështi, as ato s'e kanë marrë me veti. Do me thonë, materiali forcave serbe, se diçka e gjelbërt kështu ka qenë si pjesë e materialit ku kanë qëndru ulur, ato që i përmenda, diçka tjetër nuk kemi gjetë. Edhe çizmja e prerë, që nënkupton që e kanë pre çizmen, kanë tentu m'ja mjeku plagën, dyshoj që e kanë marrë, kanë tentu m'ja mjeku për ta marrë si dëshmitar, ndoshta, ose për të marrë diçka informacion prej babit, që unë dyshoj që kanë mujtë me nxjerrë diçka prej tij, duke e njoftur karakterin e tij të fortë edhe ndoshta të palëkundur karshi ushtrisë çlirimtare të Kosovës.